të ndëruar qytetar të Tiranës, por dhe gjithë Shqipëris. U emocionuam, dhe sidomos unë u emocionovaj është zakonisht shumë nga aktrimi i aktorit të dështuar kërë ministri ton Edi Rama. Si gjithmonë një aktrim mediocre, një aktrim në panik, dhe një aktrim jo profesional hapja e krave të ti si Shqiponjë, por në fakt nuk ishte gjithë tjetër vetë se një laraske zezë që vajton të për rënojat e teatrit, nuk ishte gjithë tjetër vetë se të regon të frikën që ka nga qytetarët e ti. Të regon të frikën, panikun, angthin, që i kam bërthyër shpirtin dhe zemrën. Të regon të alucinacionet e ti, të cilat në gjdo moment i vind dhe i rotulohen rrëth kokës, si është në filmin General Vdekur, apo të klibri Ismail Kadares. Ku i keni General, e shtratona ku i keni General. Dhe këto ankëthe, këto makëthe do të ndjekin pa fundë dhe nuk kanë më këthim pas. Rënojat e teatrit nuk janë ajqë të mëdhaja, por janë rënojat e sistemi të drecisë janë rënojat e shtetit, janë rënojat e institucionit shumë më të mdhaja se rënojat e teatrit. Janë këto rënoja që a i shkataroj vite dhe ditë pas dite. Janë rënoja që me duart e ti, me bandat e ti, me strukturat e ti kriminale, rënoj një shtetë të, të tërë dhe një popull të tërë. Ky zotri, që fletë për maketet e ti fëminore, ku kërkom të shlyej deficiencat e ti të fëminis, nuk mund të shlyej do të dëmi që i ka bërë Shqipëris dhe brezave të ardhëshën. Kjozo tri që fletë për teatrat e ti të rinjë në projekti dhe me vlera 30 milion euro, do të bënd të mirë të mendon të që këto 30 milion euro, të ja e për të qytetarve të ti që sot nuk kanë buk të hanë. Ky njeri që flet për fasadën, për luksin, për mrekullin e madhe që i ka ndërtuar shqiptarëve, të hy në shtëpitë e tyre dhe të shikoj se si u kanë mbyllur bizneset, se si i ka falimentuar ata, se si kanë humbur vendet e punës shqiptarët, se si s'kan mundësi të paguajnë faturat e energjisë elektrike të cilat janë në stratosferë, se si s'kan se si nuk kanë mundësi të paguajnë faturën e ujit, nuk kanë mundësi të paguajnë bukën, nuk kanë mundësi të paguajnë taksat e fmive të tyre që i kanë student në universitetet. Se si nuk kanë mundësi të kenë një vënd pune për tjetuar me dignitet. Se si nuk kanë mundësi të shikojnë e tyre që janë emigrant, Se si nuk kanë mundësi të kenë një pension për të paguar i lachet, për të ushqyër e jo më për të veshur. Ky që i thot artistve, regjizorve, ky njëri që ndëroj gjithë jetën e ti të luaj njërë në atë sken, dhe prandaj e shkateroj, se pa e ti, me deokriteti ti, nuk dha shansin që të ishte i duar trokitur në atë sken, po për kundrazi, ka që në gjithmon i përbuzur dhe i përzën nga jo sken, sepse gjithmon ka dash të shkateroj atë sken, sepse nuk arriti do të të ishte pjese asaj skene. Ky njeri që nga thot në Shakespearean, po ku ka më bukur se tje Shakespeareane, po më mirë Shakespeareane se vandale, më mirë Shakespeareane se dhundshme, më mirë Shakespeareane se një bastard që më honë e ti. Dhe për t'a bërt të qartë, dhe për t'i thënë, jo vetëm ati, por kujdo që bëhet pjesë e ti. Nuk do të ndalet njëri dhe nuk do të rinë njëri pashpaguar. Ate që i kanë bërë qytetarve. Kulmi i shkatrimi dhe rënojave të shtetit qiptar, arriti me teatrin, arriti me kulturën, arriti me identitetin. Kulmi i rënojave të ti, arriti me atë që kërkon të shkatroj të rashigimin tonë kulturore. Normal, që brezi i ri nuk dija që shumë, as për teatrin, as për letërsin, as për historin shqiptare, sëpse e rënoj sistemin arsimor, e shkatroj sistemin arsimor. Sistemi arsimor dhe kurikulat e nëzënzve shqiptar nuk kanë asgjë për identitetin, për dignitetin komptar, por për kundrazi nuk egzistojmë si kom për edhiramën dhe bandën e ti. Kënjëri që për hirës vërtetës i është servirur shëqëris tonë si një njëri modern, i është servirur shëqëris tonë si një njëri me mëndjet hapur, por në fakt nuk ishte gjithë tjetër vetë një shkatrues i të ardhë më sëmive të shqiptarve. Kë njëri që sot ka uzurpua shtetin shqiptar, ka grabitur institucionet shqiptare, kë njëri që thot jam shumica, për kundra zi nuk është shumica, Ky është hajduti shumicës, Ky është hajduti votës lirë, Ky është grabici votës lirë, Ky e rëmbehu votën e lirë, ashtu si zvuri automatikun në gjoksin e bert budinas, ashtu vuri automatikun dhe në zjedhjet e 2017-ës. Kjo nuk është gjithjetër, vetë se një njeri që gjithjetën ka kopjuar. Dhe me që nëse kishtë me ragë Volterin, po i kujtojë dy gjëra, është e vështirë, thot Volter i të qëshirosh budalend, nga zitë të cilët ata adhurojnë. Dhe normal që unë nuk e qëshiroj do të ediramën nga zitë e krimit organizuar. Normal që unë nuk e qëshiroj do të ediramën nga varsia që ka ndaj vijave të bardha. Pra ndaj e di, hik, shpëto vetën dhe shpirtin tëndë. Dhe prap, Volter i, pra ndaj i pëlqen ajë shumë, ta cilësoj Ramës, ja ka thonë shumë bukur. Unë ju rej femrat, sepse ato gjithmon i din gjërat se ku janë. E pra e di Rama, unë i di se ku janë gjërat. Unë i di që ti e pengë. Unë i di që ti e ke shitu Shqiprin për halin tëndë. Po halin ytë nuk është halin Shqiptarve. Halin Shqiptarve është buka e gojës, është edukimi i thmive, është të qënurit, Shqiptar, dignitos, me dinjitet dhe me integritet në Shqipri në vëndin tonë. Shqiprija është Shqiptarve dhe nuk është asë jotja e dirama, asë imja dhe asë tjetër, por është vetëm e Shqiptarve. Falemderit.